Agjencia e Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave dhe Ndërtimeve Informale në Durrës është një tjetër institucion ku radhët e gjata të qytetarëve nuk mungojnë. Dhjetra e qindra qytetarë me styre shumë emigrant dynden drejt dyerve të këtij institucioni për të kryer procedurat e nevojshme të procesit të legalizimit. Drejtori i Agjencisë së Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave dhe Ndërtimeve Informale në Durrës, Flamur Gjuzi, bën të ditur se përgjatë këtyre ditëve në këtë institucion ka pasur dyndje të qytetarëve. Sipas tij, për t'u përgjigjur fluksit madh, stafi punon me kapacitet plot dhe me orare të zgjatura. Interesimi i emigrantëve ka qenë më tepër tek pagesa e detyrimeve për legalizimin e parcelave ndërtimore, ku brenda një muaji vetëm në Durrës janë arkëtuar mbi 1 milion euro. Është vërtet sepse normalisht muajt e verës janë muajt e emigrantëve ku shumë emigrant kthehen atë dhe normalisht vinë dhe interesohen për ecurinë e dosjeve të tyre. Besoj që ju e keni parë dhe vetë që ka shumë njerëz që janë të interesuar. Kjo është për shkak se është kthyer besimi tek procesi dhe normalisht po i shërbehet qytetarëve në çdo aspekt të dokumentacionit të tyre për përfundimin e dosjeve dhe marrjen e lejes legalizimi. Për këtë arsye ne kemi hapur dhe tre zyra, nuk është fluksi vetëm në drejtori, por ka edhe në zyrën e Shijakut, ashtu si edhe në zyrën e Fushkryes. Njëkohësisht, kreu i Agjencisë së Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave dhe Ndërtimeve Informale në Durrës paralajmëron të gjithë qytetarët që të bëjnë sa më shpejt deklarimin e ndërtimeve të tyre pa leje, nëse i kanë ndërtuar pas vitit 2009, pasi afati i fundit i caktuar për këtë veprim është fundi i muajit shtator. Me ndryshimet e fundit ligjore është hequr edhe pengesa e fundit, që ishte ajo që qytetarët duhet vetë deklaronin ndërtimet e tyre informale të atyre që ishën bërë në tokë shtetë apo në tokë tjetër, deri ndërtimi që ishën bërë deri me datën 15 janar 2009. Kjo pengesë ligjore u hoq tani të gjithë qytetarët, të cilët nuk kanë vetë deklaruar asnjëherë më parë pranë zyrave tona ndërtimet e tyre informale të çdo lloj kategorie, qoftë banimi i biznese apo për çdo lloj qëllimi që kanë, të sulen drejt zyrave tona në Durrës, në Shijak apo në Fushë Krujë, që të bëjnë vetë deklarimin e ndërtimeve të tyre informale.